Britania është ndër vendet që ka kufizimet më të rrepta në botë. Shkencëtarët qeveritarë thonë se masat kundër koronavirusit po funksionojnë ndërsa numri infeksioneve dhe vdekjeve është në rrënje. Kryeministri Johnson njoftoi se po vjen koha për të filluar rihapjen. 2 weeks from today, pupils and 2 javë nga sot do të hapen të gjitha shkollat për mësim nëpër klasa. Duke filluar nga 8 marsi, njerëzit mund të takojnë një person që nuk është pjesëtar i familjes së tyre për të biseduar dhe kaluar kohë për jashta. Kryeministri njoftoi një plan për të rihapur ekonominë dhe shoqërinë hap pas hapi për disa muaj, siç e shprehej, bazuar në të dhëna jo data. Shërbimet jo thelbësore dhe dyqanet do të qëndrojnë të mbyllura të paktën deri në prill. Po, përcaktojmë atë që shpresoj dhe besoj se është rruga drejt shlirimit. Londinezët e mirëpritin gjerësisht njoftimin. Kësaj herë u besoj, mendoj se kanë nxjerrë mësime nga kaluara. Do të ishte mirë hapja sa më parë, por me hapa të kujdesshëm. Ndërsa masa shtrënguese kanë ulur infeksionet, shkencëtarët thonë se ka gjithashtu prova paraprake se programi britanik i vaksinimit po fillon të ketë efekt. Rezultatet fillestare sugjerojnë që të dy vaksinat Pfizer dhe AstraZeneca janë shumë efikase në parandalimin e shtrimeve në spital. Shkencëtarët thonë se rezultatet janë spektakulare. Është arritje madhe të fitosh 80% mbrojtje ndaj një sëmundje të rëndë. Mbrojtja më mirë që ofron një vaksin kundër gripit është 60%. AstraZeneca është një shtyll kryesor i programit britanik të vaksinimit, por disa shtete kanë hedhur dyshime mbi efektshmërinë e saj, me Francën, Gjermaninë dhe Korenë e Jugut, mes të tjerash, që rekomandojnë kundër dhënjes së vaksinës moshave mbi 65 vjeç. So I think there's no reason now. Mendoj se nuk ka asnjë arsye që vendet e tjera në Evropë dhe gjithë të shqetësohen mbi efektshmërinë e vaksinës AstraZeneca tek popullsia e moshuar. In the elderly population. Të dhënat fillestare sugjerojnë se vaksina AstraZeneca mund të mos jetë aq efektive kundër variantit jugafrikan të koronavirusit për të parandaluar simptomat e mesme dhe të buta të sëmundjes, por mund të parandaloj rastet e rënda. Ndërkohë, lajmet nga Izraeli janë inkurajuese, ndërsa gjysmë e popullsisë aty vendi ka marrë tashmë dozën e parë të vaksinës. Hulumtimet tregojnë se vaksina Pfizer jo vetëm që parandalon sëmundjen, por edhe ndalon infektimet, një element kyç për vënjen e pandemisë nën kontroll.